Pa shëndetit të ndëruar shikus, jemi sad, edhe sad, jo vetëm sad, jemi edhe sad në programin e pasdites duke ju tregu ideja për iftare. Sot kemi përzirë një recetë pak ma interesante, një përzirje mes Kosovës, Shqipnis, Italis, Evropës, qatë dush thuj. Keme bo një leqenek, apo dykush e thot kyrela në kalamajt, me mil kalamajt dhe perime, dhe një pull të pjekur të cilën vetëm se e kemi në furë këto duke pjek, e gjithashtu edhe një supë me kungulesha. Këtu kemi masat e millit edhe millit kalamajt, që kemi qitë këtë për një herë që të trak. Recetën pasaj e keni edhe në ekran, po mundin me pa edhe në përfaqet tona të Facebookut në Delikatis edhe në Instagram, gjithashtu. Dikush po mdo këtë e bën këtë leqenikun edhe me pamil, mirë po ma mërmena që zbohët mirë pamil, se nuk lidhët që është dëhët. Andaj ne kemi këtu edhe mil, pra krejt cenet vetëm mi aqit mërena qëtë. Kemi ajk, kës, 4 luga, që është të diqka, një gotë kës. Edhe vaj për qësë që krypet Himalajës kishe me e mirë, pra kjo vetëm përzihet edhe kryohet një mas si brëm pak ma i hull, pra edhe këtë brumin mund dhe një me bo ose ma hall ose ma trash varsisht për i dëshirës. Dikush ka qef shumë të hull, po dikush ka me rak melon edhe pak ma trash këtë farë leqenikun. Ban edhe djath me qitë, po nuk ka nevoja, ma si që kem perime tash, kem spanaq, kungulesha edhe domate. Unë pja qesë dhe dhe kasë për me zbut pak. Pra vetëm se e përzin qëtën tëpsi ose ban edhe anash diku me përzin, masa nej me qinë tëpsi në ashtë ama letë kun që mos mu leudhë qështët. Normalisht në e në trëmbullak të shumë ma letë me përzin. Pra kjo u kryu një brëm i hull i leqenikut edhe e lojmë qëto anash deri sa na këto i përgojmë kungulleshat edhe domatet. Se pas në lojmë bashmirë që shko menu, pra edhe kungulleshat copat vogla, samat vogla, samat kubzat vogla edhe domatet njejt. Ejt i prim kubzat vogla edhe këto kena mi fërgu që tash në tiganë që vetëm se e kom nëzhe shumë në njërë që mësme prit shumë. Pra pak vaj, pak a shumë. Nërsa spanaqin e coptojmë, për nuk e fërgojmë, po vetëm e përzim me brëm, ashtu që shështë. Kë nuk ka nevoj mu zi, se është shumë i butë, pra kërë të hinë në furë, kë veç se mu zbutët për me një herë. Thank you.
edhe këto perimet ashtu sa mi ka vërdis pak. Edhe në fund i qesim këto për mi. Pra, pullin në keme veç të kryme. Që mu kam shtihil durët. E futin furë, kjo pjekët dikun, një vynë dikun, në gjësore mu pjekë gjithësëse. Po, për deri sa, na të kema ato të ju pjekë, na mundë me fillu edhe me supën. E supa është njëjtë me kungulesha. Është supë kremoze me kungulesha, pra mirëm i prej somat vogla, se kina mi blu krejt. Edhe nuk kem nevoj me fërgu heq, këto vetëm i zime. Vetëm i zime ujtë supës. Banë edhe mi shtu kepë, e banë edhe mësë mi shtu. Po në qofë se në ujtë supës vetëm ka shijet kepës balë, atër nuk ka problem edhe mësë mi shtu. Miksoj tash, i duhet një kohë për muzi, edhe asoj leqenikët apo kryllonët, kalamaj, i vyjë një kohë më pjekë, na po presim dirit pjekën ato pak, pullën e kemi pra të pjekën, e të spjegum edhe pullën. Pulla para prakisht është zi njëherë, pastaj pjekët edhe në furë sa mi japë në gjyrë, edhe normalisht kjo vyjën hala më pjekë, na do të pjekim ndërkohë sa të jemi të shkputër për emisionit, pjekim edhe pak mi japë në gjyrë dhe pastaj rikthejmë edhe njëherë se si me servu. Qumshtoria Drena prodhon llojra të ndryshme të djathrave, shmënd, ajran, jogurt e tjerë. Janë produkte vendore, të freskëta dhe 100% natyrale. Karigat dhe tavolinat e Elnor janë unike në formë dhe dizajn, të punuara me stil dhe inovacion. Kualiteti, e bukura dhe stili kanë vetëm një emër, Elnor dhe Ukaj. E janë i dhe binduni me kualitet të garantuar. Në kohën kur të gjithë brengosëshim për kualitetin e gjërave ushqimore, babai ndërtoi fermën e tij të pulave, duke i rritur ato me kujdes e dashuri, duke i ushqyer ato me ushqim të freskët e natyral. Në një ambient të pastër dhe ekologjik, duke i sjellë me dashuri të gjitha produktet e pulës, nga familja ime për familjen tuaj. Konsoni. Pra jemi rikëthyër të prësëri, pulla është pjekër, ne pasi që kemi zi, kemi put pak furë dhe tash është një grim t'i ganë sa për njërë, edhe i leqeniku atje dhe vetëm sa është i gatshëm, dërsa supa, këto kemi pra vetëm ujtë supës dhe kungulesh, e kemi blu edhe miksi magjek, ru, që është që përzirja me gjalpë dhe milë, për me trash, edhe kejtë në fund, pra pak para servimit, si trashet kjo kremë kuzhine. Pra masi që të qesim kremën, kjo nuk ka nevoj ma shumë me vlu apo diqka, vetëm direkt mu servu. Pra është supë shumë e thjesht e letë, edhe kjo leqeniku pra është kështë të duket. Vetëm pullën
Jo mundën i punëm pak para se më bo me qitë për mi. One me qëllim nuk e kom qitë në furqë, me pa jo pak që më pa edhe kjo leqenik ose si do të më duk pa pulë. Pra është edhe pulla për mi. Edhe kur servohet, kjo normalisht prejhet si kur një leqenik i thjesht e prejnë me një diçka trafsht një kësi loj duke pak matë madhe, e kapë si cupë edhe e servën në pjatë. Na tash nuk përservojmë se s'pëdojnë a mi aprish pamjen, por është shumë e shishme se hish me larkë se dje vete kena marru të shpia, kështu që ju vetëm ju boftë mirë dhe ne shihemi prapë në ditët në vijim.